Në vendin tonë do të ngrihet baza e parë ajrore e NATO-s në Ballkanin Perëndimor, duke e kthyer Shqipërinë në një pikë kyçe për Aleancën Euroatlantike. Sipas shtepit të shtabit të përgjithshëm të forcave të armatosura shqiptare, baza ajrore e Kuçovës është ndër bazat prioritare të Aleancës së NATO-s dhe do të shërbejnë ndër të tjera edhe për dislokimin e avionëve të ndryshëm të Aleancës. Plani i Aleancës nuk është që të vendosë avionët aty përgjithmonë, por kjo bazë do të shërbejë si bazë operative për furnizimin me karburant dhe për ruajtjen e municioneve në tunelet e epokës komuniste, të cilat bëjnë të mundur strehimin e mbi 100 avionëve luftarak të teknologjisë së fundit. Baza do të ketë po ashtu infrastrukturë për dislokimin e avionëve transportues ushtarak, të cilët bëjnë të mundur lëvizjen e tankeve, artillerisë dhe mjeteve ushtarake si dhe municioneve. Së bashku me bazën, po ashtu një stacion radari financuar pjesërisht nga Pentagoni po ndërtohet në male. Kjo sipas qeverisë shqiptare do ta bëjë vendin tonë syrin e rajonit të Ballkanit Perëndimor. Në vitin 1999, NATO ngriti dronët nga baza gjatë luftës në Kosovë dhe Kuçova do të shërbejë po ashtu edhe si bazë kombëtare për forcën ajrore shqiptare. Shqipëria ka në fakt tre baza ajrore operacionale: bazën ajrore të Tiranës ku ndodhet edhe qendra kombëtare e kontrollit dhe raportimit për NATO-n, bazën ajrore të Laprakës në periferi të Tiranës, që përbohet nga helikopterë që përdoren për transport qeveritar dhe emergjenca, si dhe bazën ajrore të Kuçovës.